Vizita zyrtare e kryeministrit serb Aleksandar Vučić në Tiranë ka angazhuar policinë e shtetit për të marrë masa të jashtëzakonshme sigurie të krahasueshme me ato që u morën gjatë vizitës së Papa Franceskut. Por masat e sigurisë do të ndjehen edhe në Durrës, ku kryeministri Edi Rama do të shtrojë darkën zyrtare për nder të homologut të tij serb. Për këtë arsye, një pjesë e rrugëve të qytetit të Durrësit do të blindohen nga uniformat blu, duke ndaluar plotësisht qarkullimin. Më e prekur do të jetë autostrada dhe rruga e plazhit, pasi pikërisht në plazh do të shtrohet edhe darka qeveritare. Burimet zyrtare të drejtorisë së policisë së shtetit në Durrës bëjnë të ditur se nga ora 19 deri në orën 22:30 minuta, autostrada nga Maminasi deri tek ura e Dajlanit do të jetë bllokuar. Në këtë segment nuk do të lejohet as kalimi dhe as qëndrimi i automjeteve një kosisht, gjatë të orar nga ora 19.00 dhe në orë 22.30 minuta. Qarkullimi dhe qëndrimi automjeteve do të jeti ndaluar edhe për gjatë rrugës e plajgjit nga ura dhe lanit në plepa. Për këta arsye, drejtoria e policisë e shtetit në durës u kërkon qytetarve që gjatë orarit të përcaktuar të përdorin rrug alternativë.